Shëndetje zonja dhe zotri, po ju flasë drejt për drejt këtu në ekranin e Klan Kosovës. Unë jam Kushtrim Sadiku dhe kjo është edicioni i rregullt i infomagazinës. Në vazhdim do të shkojmë me zhvillimet kryesore që shënon ditën. Ministri i Drejtësisë Abelar Tahiri ka ofruar dorëheqje kryeministrit Muhaxhiri, nuk dihen arsyet për një gjë të tillë. Nga ana tjetër Endrit Shala është konfirmuar si ministri i ri i tregtisë dhe industrisë. Është shtyrë gjykimi për rastin pronto seanca që pritet mbajnë në gjykatën themelore, dështoi nga se mungonin shumica e të akuzuarve e radhës është caktuar më 15 nëntor. Ka filluar sot viti i ri akademik për gjithë studentët universitarë. Në këtë ditë është zhvilluar edhe një marsh nga studentët e Universitetit të Prishtinës për të shprehur pakënaqësinë me gjendjen në arsim. Edicion e sotëm të infomagazinës se nisim me lajmin se Ministri i Drejtësisë Abelar Tahiri ka ofruar dorëheqje nga pozita e tij. Klan Kosova merr vesh se Tahiri vendimin për të larguar nga ky post tashmë ja ka dorëzuar kryeministrit Muhaxhiri. Ende nuk dihen arsyet që kanë shtyrë Tahirin ta ndërmarrë një hap të tillë. Ditë më para i kishte kërkuar nga politikanët mos bëjnë presion ndaj institucioneve të drejtësisë. Në ndërkohë, Endrit Shala, këshilltar i zëvendës kryeministrit Fatmir Limaj është emëruar sot si ministër i ri i tregtisë dhe industrisë. Vendimin për këtë e ka marrë kryeministri i Kosovës Muhaxhiri. Shala emërohet ministri i tregtisë dhe industrisë pasi disa ditë më parë nga kjo detyrë ishte liruar Bajram Hasani, ish ministër pra i MTI-së. Kalojmë tani në drejtësi, është shtyrë gjykimi për rastin pronto, seanca që pritet mbajnë në gjykatën themelore dështoi nga se mungonin shumica e të akuzuarve. Detajet ndjekim bashkë nga kronika. Erdhi përgatitur për seancë, por ish sekretari të Ministrisë së Punëve të Brendshme Ilhami Gashi, që është ndër të akuzuarit e aferës së përgjimeve pronto, nuk ju dësht shumë që të dalë nga gjykata themelore në Prishtinë. Këtu ai mori vesh se seanca është shtyrë për 15 nëntor. E kjo sigur e hatroi pak. Derisa ky nuk komentoi më gjatë, avokati i mbrojtësi Adem Grabovcit Florent Latifaj nëpërmjet telefonit i tha Klanit se klienti i tij ka kërkuar vetëm shtyrjen e seancës për një datë tjetër, shkaku i një udhëtimi jashtë vendit. Më shumë nuk di as avokati ish kryesuesi të Kuvendit Komunal të Prizrenit Kujtim Kërveshi. Seanca së të shtyrë, për shkak se disa nga të pandejorit kanë bërë kërkesë për shtyrjen e saj, për shkak të obligimeve tjera që kanë pas. Derisa ky është i bindur në pafajësinë e klientit të tij Njazik Kryeziut, Kërveshi thotë se provat mbi të cilat është ngritur kjo akt akuzë është në kundërshtim me ligjin. Dhe që ato prova krejtësisht kundërligjshme. Ato të njëjtat nuk mund të përdoren në një procedurë të tillë. Nga burimi i cili kanë ardhur, kjo procedurë njerë është mbyll, ka një vendim për ta. Se si do të jap natyrë të ligjshmërisë, prokuria do të shohim pastaj. Diçka të tillë nuk pohoi e as mohoi Ministri i Inovacionit Besim Beqaj e as bashkëpartiaku i tij Zenun Pajaziti, që përkundër insistimit të televizionit nuk treguan arsyet e mosparaqitjes në seancë. Në këtë çështje penale janë të akuzuar 11 persona me funksione të larta zyrtare, ndaj të cilëve në prill të këtij viti është ngritur akt akuzë nga Prokuroria Speciale për shpërdorim të pozitës zyrtare dhe shkelje të statusit të barabartë të shtetasve dhe banorëve të Republikës së Kosovës. Ndërkohë gjykata e apelit ka vërtetuar vendimin e gjykatës themelore të Prishtinës, me të cilën ish imami i xhamisë madhe në Prishtinë Shefshet Krasniqi ishte shpallur i pafajshëm në akuzat për nxitje të urrejtjes, shtytje për terrorizëm dhe shmangje nga tatimi. Lajmin për këtë vendim e konfirmoi për Klan Kosovën Arber Jashari, zëdhënësi i gjykatës së apelit. Në mars të këtij viti Krasniqi ishte shpallur i pafajshëm pas një procesi të gjatë gjyqësor. Më tej në vendimin 30 faqes për pafajësinë të gjykatës në Prishtinë përshkruan në detaj gjetjet të gjykatës që ndikuan në lirimin e Krasniqit nga akuzat për 3 veprat penale. E rasti i vrasjes së punonësit të AKI-s ka qenë temë kryesore kur kreu i Agjencisë Kosovare të Inteligjencës Shpend Maxhuni ka raportuar para Komisionit
parlamentar. Çfarë ndodhi tjetër aty dhe u fol për pjesëmarrjen e kreut të AKI-s në vizitën që presidenti i Kosovës Hashim Thaçi e kishte bërë në Ujman, marrim vesh nga kronika. Pak kohë ka që drejton Agjencinë Kosovare të Inteligjencës, por me goxha zhvillime u përball Shpend Maxhuni prej se u bë shef i institucionit më të lartë të sigurisë në vend. E për ndodhit, ai raportoi këtë hënë para Komisionit për mbikëqyrjen e AKI-s. Pas 2 orësh para gazetarëve doli kryetarja e këtij komisioni Ganimeti Musliu. Ajo tha se qytetarët nuk duhet të brengosen për sigurinë e vend, ani pse muajin e kaluar pikërisht brenda AKI-s ndodhi një vrasje. Neve si anëtarë të komisionit na gëzon fakti që gjatë raportimit na vështon që gjendja e sigurisë është në nivel. Sa i përket rastit, ajo u deklarua se tashmë ka në dorë prokuroria. Është një rast i rënd, tragjik, me përmasa shqetësuese për opinionin edhe për institucionet. Gjithçka çka është e lejushme të na tregohet dhe të na thuhet, na vështon në komision, ndërsa tashmë me rastin merret prokuroria dhe po shpresoj shumë që shumë shpejt do të kemi një epilog ose një përfundim të rastit në fakt. Ndërsa tha se kanë kërkuar kujdes të shtuar nga institucioni. Ne kemi kërku përgjegjësi, kemi kërku disiplinë, kemi kërku rregull brenda institucionit dhe kemi kërku zero tolerancë sa i përket rasteve të tilla. Në fillim të shtatorit, Isa Sejdiu, punonjës i AKI-s, mbeti i vdekur pas plagëve që mori nga 2 plumbat që u gjuajtën në drejtim të tij. Pjesëtari i sigurimit në AKI, Valon i Bërdemaj, dyshohet se gjuajti me armë drejt Sejdiut duke e lënë këtë fundit pa shenja jete. Ky institucion ka hedhur poshtë mundësinë që rasti të ketë pasur të bëjë me çështje që ndërlidhen me veprimtarinë e AKI-s. Musliu pyet nga gazetarët edhe për shoqërimin që Shpend Maxhuni i bëri presidentit Hashim Thaçit të shtunën kur ky i fundit vizitoi liçenin e Ujmanit. Nuk ka diçka shkelje ligjore sa i përket pjesëmarrjes së drejtorit aty. Zona Zotriu, rikujtoj se pas pak do të diskutojmë mbi aktualitetin politik në vend. Do të flasim për protestat televizive vendosje gjatë të shtunës vizitës në presidentit të Kosovës Hashim Thaçit tek liçeni i Ujmanit, por edhe për referendumin në Maqedoni. Do të jem bashkë me zotin Naim Rashiti dhe zotin Artan Muhaxhiri. Ndërkohë Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të hapura për çdo zgjidhje për çështjen e Kosovës që do të vinte nga pala serbe dhe ajo kosovare. Kështu ka deklaruar ambasadori amerikan në Serbi Kyle Scott, duke shtuar se kjo megjithatë nuk do të thotë se gjithçka do të mbështetet. Ne do të shqyrtojmë çdo zgjidhje, por kjo nuk do të thotë se do të mbështesim çdo zgjidhje sepse nuk dim çfarë thuhet, u tha Scott gazetarëve pas hapjes së ekspozitës me rastin e ditës ndërkombëtare të moshuarve në Beograd. E presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka takuar sot mëngjes ambasadorët e vendeve të Kuintit si dhe shefën e zyrës së Bashkimit Evropian në Prishtinë, Natalia Apostolova, me cilën ka biseduar për zhvillimet e fundit me theks të veçantë për çështjen e dialogut, Interpolin, FSK-s dhe liberalizimit vizave. Kreu i shtetit mirëpriti për krajën unike të bashkisë ndërkombëtare për dialogun dhe negociatat mes Kosovës dhe Serbisë, pa paragjykuar apo kushtuar epilogën e tyre. Sipas tij, dialogu është rruga e vetme për të ecur drejt integrimeve euroatlantike dhe normalizimit plot marrëdhënie ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Veçse, siç tha ai, suksesi i këtij procesi varet nga uniteti politik në Kosovë, por në mas konsiderueshme edhe nga uniteti i shteteve të Kuintit. Pas këtij takimi, presidenti ka udhëtuar për në Gjenevë të Zvicrës, ku do të merr pjesë në takimin 2 ditor të liderëve me temë dialogu strategjik për Ballkanin Perëndimor. Në këtë forum, pjesëmarrësit do të diskutojnë gjerësisht rreth modaliteteve për nxitjen e bashkëpunimit ndërmjet politikbërësve në dobi të një Ballkani të qëndrueshëm. Ndërkohë në Maqedoni të dielën temë kryesore dhe çështje kryesore, por jo vetëm të dielën, por edhe muajve të fundit ka qenë e referendumi i mbajtur për emrin ndërmjet, pra si rezultati një marrëveshje ndërmjet Shkupit zyrtar dhe Athinës zyrtare. Por ky referendum nuk ka arritur ta kalojë cenzusin prej 50%, vendon se është konsultativ. Kryeministri Zaev ka cilësuar si një sukses përderisa pjesa opozitare ka quajtur një dështim. Nga ana tjetër, liderët shqiptar janë shfaqur të bindur se komuniteti shqiptar ka votuar pro në masë të madhe. Ndjekim kronikën. Sme tuka za da proslavime neuspešen referendum. Referendumi pa suksesshëm për ndryshimin e emrit të Maqedonisë ka gëzuar fort.
Kështu kjo qytetare që thot se bojkotoi votimin është ngjitur në këtë skenë para parlamentit shtetëror dhe po i tërhet të gjithë të festojnë, pasi sipas saj të dielën fitoi demokracia në Maqedoni. Njëjtë si kjo janë gëzuar edhe qytetarë të tjerë që u mblodhen këtu në qendër të Shkupit, menjëherë pas mbylljes së vendvotimeve dhe kumtimit të rezultateve. Me këngë e valle, ata qëndruan deri në orët e vona të mbrëmjes për të festuar që marrëveshja me Greqinë nuk kaloi. Kjo qeveri fashiste e ardhur me dhunë në pushtet, po e gënjen popullin. Unë s'kam votuar dhe do ta bojkotoj deri në fund humbjen e identitetit të shtetit tonë e Evropa me kësi ide fashiste nuk na duhet. Megjithatë, sipas kryetarit të Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmetit, vendimi për marrëveshjen me Greqinë do të jetë tash në duart e deputetëve. Sot qytetarët e vendit ja deleguan vendimmarrjen Kuvendit të Republikës së Maqedonisë dhe deputetëve të zgjedhur në zgjedhje legjitime dhe demokratike. E për dështimin e referendumit, një tjetër lider shqiptar fajtor po loj qeverinë. Njerëz të cilët duan të shfrytëzojnë situatën në Maqedoni për sapët e tyre gjetiu, për të zgjedhur problemet nga i kanë nisur dhe nga i kanë krijuar në lindje, unë mendoj që ne komplet si qytetar, si politikan nuk duhet t'u alejojmë këtë kënaqësi atyre aktorëve politikë. Maqedonia nuk mundi ta mbyllë çështjen e ndryshimit të emrit të saj me referendum. Kjo pasi përqindja e votuesve pas mbylljes së kutive nuk e kaloi kufirin ligjor për referendume. Pas votës së 30 shtatorit që brenda saj kishte shumicë përkrahase për marrëveshjen me Greqinë dhe integrimin në Bashkimin Evropian dhe në NATO, sfida për çështjen e emrit të ri të Maqedonisë do të synohet të kalohet në parlament. Me referendumin besim edhe më tutje lidhemi drejt për drejt me kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare në Maqedoni, zotin Mendu Thaçi, për ta komentuar këtë zhvillim të së dielës me cilën është ose për cilën është raportuar gjithandej në për gjithë opinionin publik edhe ndërkombëtar. Zoti Thaçi, përshëndetje. Përshëndetje. Si ta cilësojmë referendumin e zhvilluar dje në Maqedoni, një sukses ose një dështim? Pa diskutim është një sukses shumë i madh, se mbi 91% të qytetarëve që kanë dalë të votojnë kanë votuar pro referendumit, pro marrëveshjes me Greqinë dhe NATO. Ndërsa sa i përket çështjes së cenzusit të daljes 50.1 ka shumë keq kuptime. Me thënë, një herë referendumi nuk është parapaqe që të jetë obligativ. Ky referendum është parapaqe që të jetë vetëm këshillëdhënës, konsultativ. Çështja e dytë është Maqedonia është e fshehtë publike se ka probleme të mëdha me lista zgjedhore dhe normalisht se në këtë situatë duhet keni parasysh se mungesa e njerëzve si çështje e tretë është evidente. Jashtëzakonisht e madhe, sidomos te shqiptarët e Maqedonisë, që mos se teproj, po mbi 40% janë në punë dhe në veprime të përkohshme apo më të gjata në botën perëndimore. Si do të veprohet më tutje, me që tani më duket se kuvendi e ka në plan të parë këtë çështje dhe do duhet ndryshimet kushtetuese për ta çuar deri në praktik marrëveshjen e prespës të dy kryeministrave. Kushtet njerë çështja nëse vendoset në aspektin moral, kjo është diçka moralisht e përfunduar, si qytetarët që kanë dalë votojnë kanë votuar mbi 92%. Nëse duam të bëjmë lëvra politike, ne që ishim pro referendumit mund të themi atyre që ishin kundër, të organizojnë ata një referendum me një pyetje që a janë qytetarët e Maqedonisë kundër hyrjes NATO dhe në Bashkimin Evropian dhe do të shohim a do të arrijnë një 5% apo një 10%. Ne kemi dëshirë shumë që kjo çështje në parlament, me rastin e ndryshimeve kushtetuese të përmbyllet, do të bëjmë maksimumin që kjo çështje të përmbyllet në parlament, për shkak se as nuk kemi kohë dhe as nuk kemi mundësi tjetër. Po fundit, në zgjedhja më efektive e kësaj situate do të ishte që shkojmë zgjedhje të parakohshme dhe unë hapur e përkraj idenë e kryeministrit të Maqedonisë, një herë të provojmë të gjithë me gjitha forcat politike, sidomos me opozitën maqedonase, që të arrijmë këtë ditë të tretën, dhe nëse kjo nuk arrihet, atëherë mund të shkojmë së shpejti në zgjedhjet e parakohshme. Si është disponimi tek partnerët tjerë ose tek subjekte tjera politika, është krijuar një momentum i ri për zgjedhjet parakohshme në Maqedoni, në fakt për të legjitimuar nëse qytetarët dëshirojnë NATO nëse BE-n ose dëshirojnë izolimin nga ana tjetër?
Po, ka disponim të tillë, ne jemi shumë të kujdesshëm me të cilët jemi pjesë e qeverisë, që më duket kjo një provokim drejt opozitës. Po, detyrimisht se kjo do tjetë, ju keni plotësisht të drejtë, se në zgjedhjet e ardhshme të parakoshme, atëherë vërtet do të shihet disponimi i qytetarëve të Maqedonisë, të cilët besoj unë me një votë shumë të madhe, masive do të votojnë pro forcave politike që janë pro integrimit NATO dhe në Bashkimin Evropian. Megjithatë, unë insistoj që kjo çështje e kemi mundësinë, e kemi rastin, mos ta teproj që është rasti i fundit dhe i vetëm, që ne së shpejti në parlament brenda 10 ditëve maksimalisht 2 javë të hapim procedurën e ndryshimeve kushtetuese. Por ndryshe kjo nëse nuk ndodh, atë do të detyrohemi që të shkojmë në zgjedhje të parakoshme. Do të thashë çështja e fundit për ta diskutuar, si mendoni se ndikon në rajon një zhvillim i tillë ose lajmi që u prodhua një ditë më parë në Shkup për referendumin. Si do të ndikoj kjo në Kosovë, me që Kosova ka një proces shumë të ndihshëm, një dialog në fazë përfundimtare me Serbinë ku pritet një marrëveshje dhe natyrisht edhe në shtete tjera përreth? Unë mendoj se këtu pozicioni shqiptarëve është i palëkundshëm, kam dëgjuar mbrëmë dhe sot dhe shumë gjëra të vërteta se pas kanë dalë pak shqiptarëse. Unë me kompetencë plot ju them se shqiptarët kanë dalë mi 70%. Duket dikun se është 47-49%, por duhet keni parasysh se në komunat që jetojnë shqiptarët, 90% komunave ka dhe Maqedonas, dikun 10%, dikur 35%, dikun 40%. Dhe atë përqindje e ka ullët, përqindja e ullët e daljes Maqedonas. Kjo është plebiscitare. Në anën tjetër, atë që e thashë edhe në fillim të emisionit, se afërsisht 40% të shqiptarëve cilë kanë drejtë bote janë me punë të përkohshme, apo edhe me punë më të zgjatur në botën perëndimore. Unë mendoj se ky proces do të ishte shumë mirë, pra po përsëris për tretën herë që përmbyllet në parlament dhe mos mundsojmë tronditja apo aspirata të tjera destabilizuese të faktorëve të ndryshëm të cilët janë jetësisht të interesuar, siç është Rusia dhe vendet tjera të lindjes. Kjo do të ishte zgjidhja ideale. Kam shumë shpresa që Bashkia Ndërkombëtare, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Unionin Evropian do të na ndihmojnë që të gjithëve bashkërisht që këtë çështje ta fokusojmë parlamentet, deputetët janë zgjedhur që të marrin vendime. Unë mendoj se vota mbi 90% e atyre që kanë dalë i obligon dhe u jep të drejtë morale dhe deputetëve të opozitës maqedonase që kanë qenë skeptik në lidhje me këtë proces që ta votojnë këtë proces. Do të thashë faleminderit shumë që ishit në lidhje të drejtë për drejtë me neve në Klan Kosova. Faleminderit juve. Ishim bashkë me kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare, zotin Mendu Thaçi, ku komentuam referendumin për emrin e Maqedonisë. Ne vjojmë tutje me informacione tjera. Ministri i Jashtëm i Serbisë Ivica Dačić ka deklaruar se burgu në Scheveningen të Hagës është duke u bërë gati për të akuzuarit të parë të gjykatës speciale në Kosovë. Ai për gazetën Večernji Novosti ka thënë se një kat i burgut është bosh duke pritur të akuzuarit. Dačić beson se ky informacion është paralajmërim për drejtësinë përfundimtare për gjithë ata serbë dhe të vuajturit tjerë nga USHK-ja që tani janë në poste të larta politike në Kosovë. Ndrojmë temë të informacionit, Ministri e Integrimit Evropian Dhurata Hoxha ka takuar komisionarin për zgjerim të Bashkimit Evropian Johannes Hahn gjatë konferencës së 14 të rajoneve dhe qyteteve të Europës që bëmbahet në Salzburg të Austrisë. Ministri falenderoi Hahn për përkushtimin e tij për liberalizimin e vizave, si dhe për zgjerimin e BE-s në Ballkanin Perëndimor. Ai kërkoi mbështetjen e Hahn që procesi i heqjes së vizave për kosovarët të përshpejtohet dhe përmbyllet gjatë këtij viti. Ndërkohë komisari Hahn theksoi se Kosova e ka mbështetjen e tij për procesin integrues, duke përfshirë edhe liberalizimin e vizave. Ai inkurajoi ministren Hoxha që Kosova të vazhdojë me reformat, sidomos në fushën e sundimit ligjit, administratës publike dhe të bërit biznes. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës Berat Rukiqi ka thënë se në 2 muajt e fundit ka rritje të krimit dhe pasigurisë të bizneseve në Kosovë, veçanërisht në sektorin bankar. Gjatë publikimit për indikatorin e matjes së klimës së biznesit, Rukiqi ka thënë se në çdo indikator ka ulje, ka përkeqësim të gjendjes së bizneseve në 3 mujorin e dytë të këtij viti. Sipas tij vetëm 26% e bizneseve presin shtim të numrit të punësimit. Ai tha se 3 barierat kryesore mbesin konkurrenca jo lojale, mungesa financiare dhe ekonomia informale, po ashtu Rukiqi pohoi se një shqetësim është edhe rritje e numrit të grabitjeve. Vetëm nga gushti deri në shtator, 7 grabitje kanë ndodhur te bankat që kanë krijuar mjaft shqetësime, tha ai duke shtuar se është edhe një numër i madh i vjedhjeve nëpër biznese
në tërë Kosovën. Fokusohemi tani tek zhvillimet në kryeqytet. Janë autobuset privat të linjes 7, të cilët sot kanë protestuar. Por cila është arsyeja për një zhvillim të tillë? Njëkim bashkë materiale. Dalja e tyre nuk është në stacion, por jashtë tij. Në këtë mënyrë, këtë autobus privat të linjes 7 të kryeqytetit bllokuan rrugën këtu në lagjen Kalabria. Shkaki i kësaj është se pronarët e tyre nuk po pajtohen që në këtë zonë të operojnë autobus të trafikut urban. Ata po ankohen se komuna e Prishtinës u bëri të padrejtë kur vendosi linja të reja në këtë pjesë. Na kërkojmë që linja jonë të lirohet, na lirohet rregull dhe të operojmë në atë mënyrë që kena operuar që nga viti 2006. Ky vendim, siç thonë ata, nuk është i vetmi që i ka dëmtuar. Komuna neve nuk na ka vazhduar lejet e punës për që 2 vjet. Kena punu e paguajmë kontributet punëtore, paguajmë tatimin dhe për atë arsye na imi dalën protestat. Për të parë se cilat janë kërkesat e tyre, këtu erdhi edhe i pari i trafikut urban. Komuna e Prishtinës është ajo që i cakton linjat, cakton oraret dhe na jep mundësinë me punu edhe juve edhe neve. Protestuesit pas qëndrimit disa orësh në këtë vend u larguan për të zhvilluar një takim me komunarët. Ende nuk dihet për ndonjë marrëveshje të arritur, derisa gjatë gjithë protestes në këtë vend të pranishme ishin edhe forcat e rendit. Protesta pati edhe dikun tjetër. Në fillimin zyrtar të vitit akademik, ishin studentët që kërkuan cilësi më të mirë në Universitetin Publik Hasan Prishtina. Njëkim kronikën. Duam cilësi, mos ma kufizat të ardhmen, duam vlerësim objektiv e nepotizmi së mundje. Janë porosit që studentët e Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina, të organizuar nga Parlamenti Studentor, po i lënë në hyrje të institucionit kryesor të arsimit në vend. Në këtë mënyrë, ata po i shprehin pakënaqësitë e tyre lidhur me cilësinë e arsim. Kërkojmë nga Ministri i Arsimit të zgjohet nga gjumi dhe të shohë nga afër nivelin e arsimit në universitet. Se si duhet të dilet nga kjo situatë, ata ka një alternativë. Kërkojmë një takim të përbashkët në mes të ministrit, rektorit dhe kryetarës së Këshillit Drejtues. Por, derisa këta studentë zgjodhen protestën në ditën e parë të vitit akademik, rektori i UP-s Marian Dema organizoi një takim mirëpritës për studentët e vitit të parë dhe stafin e këtij institucioni. Ju garantoj në mbështetjen time të plot për studime sa më cilësore, që së bashku me potencialin tuaj të vazhdojmë të orientojmë timon në zhvillimit të këtij vendi. Në këtë takim e pranishme ishte edhe ish-presidenti Atifeti Ahjaga, e cila foli për rëndësinë e edukimit. Edukimi është mjeti më i rëndësishëm, nga i cili përcaktohet e ardhmja e juaj, sepse mundësia që do të ofrohen nesër dhe mundësi që do t'ju ofrohen varen nga edukimi që merrni juve sot. Kjo formë e shënimit të fillimit të vitit të ri u bë për herë të parë, teksa i përpos fjalimeve u përcoll edhe me muzikë e koreografi. Presidenti i vendit Hashim Thaçi në ditën e fillimit të vitit të ri akademik ka kujtuar demonstratat e 1 tetorit vitit 1997 dhe ka thënë se studentët e Universitetit të Prishtinës i ka dhënë dinamik zhvillimeve politike në Kosovë. Ai ka shkruar në Facebook se dhe pas 21 vitesh janë të freskëta kujtimet nga kjo demonstrat. Ndërkohë kryeministri i vendit Ramosh Haradinaj ka uruar gjithë profesorët e studentët sotëm për fillimin e vitit të ri akademik. Edhe ai përmes një statusi në Facebook ka kujtuar protestën studentore të 1997-s, duke vlerësuar lart guximin e tyre. Dhe një informacion nga sfera e shëndetësisë është duke u mbajtur Kongresi Kosova që duam, siguria sociale, zhvillimi ekonomik, puna dhe jeta e dinjitetshme, organizuar nga Fondacioni Friedrich Ebert, grupi për shëndetësi dhe mirëqenie sociale. Ky grup ka identifikuar disa prioritete për cilat po diskutohet aktualisht në qendër të Prishtinës. Si pjesë e diskutimeve prioritare është teksuar nevoja për legjislacion bazik për shëndetësinë si kornizë orientuese për një sistem efikas e modern shëndetësor në Kosovë. Zhvillimeve të fundit politike do t'i kthehemi pas pak, kur në studion e Infomagazinës do t'jem bashkë me zotin Artan Muhaxhiri, analist politik dhe poshtu edhe zotin Naim Rashiti, analist politik. Do të kthehemi pas pak, qëndroni më tutje me ne.
Rikthehemi drejt për drejt në studion e Infomagazinës, një vikend me shumë zhvillime, zone zoti, në vend dhe jo vetëm, edhe tek zhvillimet në Shkup marrë parasysh referendumin në Maqedoni. Protesta e vetëvendosjes në Prishtinë dhe vizita e presidentit Thaçi në liçenin e Ujmarit në të njëjtën kohë. Analizohet sot studio me mysafirët e mi zotin Naim Rashiti, analist politik nga kraji i Majt. Zotin Rashiti, mirësirë dhe në studio. Po ashtu jam bashkë me zotin Artan Muhaxhiri, analist politik, zotin Muhaxhiri, mirësirë dhe në studio. Faleminderit për ftesën. E nisim me atë çfarë ka ndodhur në vend, natyrisht tek protesta e lëvizjes vetëvendosjes, si e pat një zhvillim të tillë. Gjithçka e ndërlidhur natyrisht nga ana tjetër edhe me një veprim të paparalajmëruar të presidentit Thaçi në Ujman. Si i pat këto zhvillime, zotin Rashiti? Për të thonë troç është në vlugun e një çështje më të vështirën me cilën ballafaqohet Kosova nga 2008, jemi në mesën e një gare politike dhe betejë politike mes institucioneve, mes subjekteve brenda koalicionit qeverisës dhe mes subjekteve në opozitë. Jemi një betejë të fuqishme politike e cila vështirë se do të amortizohet shpejt për të lejuar skenën politike për të marrë me temën cila është përpara. Pra kjo betejë politike të njërës dhe tjetrës pale vështirëson një epilog të mundshëm të dialogut në Bruxelles, zotin Rashiti, si pas ju? Gjithë një më shumë po unë besimi në kapacitetin politik të vendit për të menaxhuar këtë temë dhe është një prej i fundit nga lista e faktorëve cilët i shtyn të gjithë të konkludojnë se nuk do të ketë marrëveshje politike në pranverën e vitit tashëm me Serbinë. Zotin Muhaxhiri, si e pat ju protestën në lëvizje vetëvendosje, ku gjatë një numër i konsiderueshëm, ndërsa nuk është folur se sa ka mundur të jetë në protestë, në fakt nuk ishin vetëm përfaqësuesit e vetëvendosjes, ishin edhe një pjesë e Lidhjes Demokratike të Kosovës, por edhe një pjesë e organizatave të shoqërisë civile, natyrisht edhe qytetarë që kanë kundërshtuar ndarjen e mundshme të Kosovës në protestën që ka patur moto kundër një njeriu, që mos t'i nënshtrojmë një njeriu duke u referuar presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Po s'pari ishte shumë mirë që vetëvendosja e mori këtë hap, sepse na kishte pas marrë malli pak për një imazh të tillë, pra të një lloj shpërfaqje të vullnetit të qytetarëve në shesh, mirë po nuk ishte mirë se kjo ishte protestë vetëm me vetëvendosjes, pra do të kishte qenë shumë më mirë sigur të kishte qenë protestë gjithë opozitës, pra që ta jepnin porosinje një harmonizimi opozitar, mirë po ashtu edhe siç e përmendi Naimi, pra ekziston një luftë e brendshme deri diku e pakuptueshme, sepse në fakt me këtë qasje nuk mund ta sfidojnë maksimalisht pushtetin. Pra sa më e përqartë që të jetë opozita, natyrisht se për pushtetin do të jetë më mirë. Prandaj edhe pse numri ishte i madh, pra sipas shifrave do ka mundur të jetë 20.000, 30.000, duke u llogaritë edhe me protestat e kaluara, pra kjo do të ishte shumë e fuqishme politikisht, sikur të kishte qenë e harmonizuar me spektrin opozitar, konkretisht edhe me LDK-n. Në fakt, vetëvendosja vitin e kaluar i ka pas 200.000 vota në zgjedhjet e përgjithshme, kështu që nuk do duhet ishte një problem i madh që sfaku 10% të elektoratit të saj ti mobilizante për të dalë në protestë, por ajo që është më e rëndësishme është se çfarë bëhet politikisht me këtë protestë, pra si përkthehet kjo përkraje popullore në fuqi efektive politike. Sepse ne kemi pas raste kur vetëvendosja ka pas edhe protesta shumë më të mëdha, mirë po kur ka ardhur puna te transformimi i kësaj fuqie popullore, qytetare në ndryshimin e proceseve politike, nuk ka pas asnjë efekt. Pra, zgjedhja e presidentit Thaçi edhe shumë gjërat e tjera. Pra, vetëvendosja duhet që është mirë që të vazhdojë edhe në të ardhmen me këto protesta, por është shumë e rëndësishme që të
ta përkthej këtë fuqi në kuvend, pra aty ku mirën vendimet dhe aty ku mund të ndryshohen proceset. Edhe sa i përket pamjes, ka pas edhe disa kontradikta duke nis edhe prej motos cilët e përmendet ju, pra një popull nuk i nështrohet një individi, është në stilin romantik të vetëvendosjes, sepse nuk është çështja e nënshtrimit, pra është çështja e procedurave burokratike, edhe në përzgjedhjen e presidentit Thaçi, por edhe në vendimarrje në kuvend, pra vetëvendosja nuk duhet që ta zhvendosë vëmendjen jashtë kuvendit tek populli, tek masa, mirë po duhet që të punoj në mënyrë që të marrë votat e mjaftueshme dhe ta ketë fuqizimin në kuvend. Ishte kauze drejt ose një përpjekje për ta dëshmuar fuqinë cilën e ka lëvizja vetëvendosje. Tani në këtë dilemë jemi, për arsye se është komentuar në më shumë forma, zoti Muhaxhiri. Si mendoni ju? Po, jo, kjo e shfaqi një lloj fuqie, një lloj pushteti, por këtë pushtet e ka pas pothuajse gjithmonë. Pra, vetëvendosja është parti e njohur për organizimin e protestave, edhe pse disa nga eksponentët kryesorë që kanë qenë të përgjegjës për protestat e kaluara, siç është Darda Molliçi, më nuk është aty, mirë, po tradita ka vazhduar, pra inercioni vazhdon. Edhe vetëvendosja është në gjendje që ti përmbledh pakënaqësitë e shumë grupeve brenda një umbrelle të vetme. Pra nuk është të thënë që të gjithë e përkrahin lëvizjen vetëvendosje, por kanë pakënaqësi ndaj qeverisë edhe ndaj sistemit politik në përgjithësi. Por e përsëris, çështja kryesore nuk është te protestat, te numri i madh i votuesve, është se si ta arri fuqizimin në kuvend dhe si t'i ruaj aleatët, sepse ka ndodhur edhe në të kaluarën që ka pas protesta, mirë kur ka ardhur puna te votat, ka pas një rrjedhje votash apo një mos koordinim, dhe aty është më rëndësi. Pra duhet që ta ketë si motiv edhe si një vullnet për të bërë më pragmatik politikisht. Zoti Kurti tha se është vetëm nisja, sepse protestat do vazhdojnë, po ju befasoi veprimi zoti Thaçi në Ujman, më herët në deklarimin e tij zoti Rashiti kishte thënë zoti Thaçi që shkoj kur dua në pjesën veriore të Kosovës. Befasishëm shkoj. Zoti Thaçi ka bërë prej 2011 se disa veprime në raport me Veriun, herë kanë sjellë të lashe, herë kanë provokuar reagime ndërkombëtare, procese kështu me radhë. Ajo që është të qartë, aty ndeshën shpatat e presidentit Kosovës dhe Serbisë, te Ujmani, Mitrovica. Dhe këtë betejë, diskursi mosmarrveshjet mes dyve, edhe pse janë negociator, janë aty, dhe është më shumë pak për të treguar për skenën e mbrëmshme, po pak për të ballafaqësuar ose krijuar realitete tjera kundrejt njëri tjetrit. E pati interesant këtë pamje në transmetim drejt për drejt. Solli shumë reagime të ndryshme në rolin e timonierit në Gazivod. Në këtë pamje zoti Thaçi po insiston që Gazivoda është e Kosovës dhe nuk ka diskutim. Dhe se një president kosovar e lundron ata. Jo, vetëm dëshmon se sa e komplikuar dhe tjetë beteja në dialogun me Serbinë. Ka që komplikuar. Sepse ju thoni se Gazivoda do jetë një nga temat kryesore. Ose Ujmani që ta një prej temave më të vështira. Një nga temat më të vështira. Është pjesë e një dialogu sipas informacioneve që i keni ju? Jo, presidenti Vučić prej fillimit ka insistuar që Ujmani është çështje ekskluzive imja, pero ima me cilën do ta mbroj. Dhe është thelbi i politikës ti, po ashtu edhe Verjo. Dhe kur të flitet për marrëveshje, eventualisht finale, do t'jenë pjesë të negociatave, do t'jenë pjesë të aranzhmaneve, e për të cilat befasohem se si Kosova nuk përgatitet për t'i argumentuar, mbrojtur, dokumentuar gjitha dhe çka ka në raport me negociatat që do të bëhen. Mirë, ishte një përpjekje për ta dëshmuar seriozitetin e tij apo për t'ia marrë vetëvendosjes vëmendjen, sepse në ato momente ndodhte gjithçka. Presidenti i bën gjithmonë edhe këto për t'ia marrë vëmendjen dikujt tjetër apo dikujt. Pak rëndësisht, ai ishte veprimi të shtunës. Në afatgjat beteja është në komponent në paketën e marrëveshjes Brukselit. Në paketën e marrëveshjes Brukselit. E shtunia kaloi vetëvendosje versus presidenti, po kjo temë
këto pamje do të përdoren gjatë negociatave. Mirë, kur I kthehemi në komenteve të shumta pati të ndryshme për këtë çfarë presidenti e bën të atje, nisur nga pamjet të agentit famshëm 007 Gjirës Bund. Si do duk ty, zoti Muhaxhiri, tentativa për të marrë një vëmendje në opinionin publik. Do t'i tha që e kishim premtë këtu, por nuk ta tregoi në fakt se do shkonte në ujma, që ne befasoi edhe neve. Është tipike për zotin Thaçi këto veprimet e befasishme, tash edhe veprimet e befasishme nuk janë më ashtë e befasishme, pra pritet një gjë e tillë, po ishte një spektakël medial. Mendoj se në aspektin medial e arriti qëllimit, pra kishte lajme të shumta, posaçërisht nga mediat serbe, kishte edhe nga mediat ndërkombëtare, po jepnin edhe si breaking news disa media, edhe ajo rritja e gatishmërisë ushtarake nga ana e presidentit Vučić e kështu me radhë, pra ishte një lloj ujmani është shndruar me një podium kështu të spektakleve, një skenë, sepse herë Vučić herë Thaçi vinë këtu dhe dëshirojnë ta shfaqin pushtetin e tyre politik, por ajo që është e vërtet, pra nuk besoj se do t'jetë një çështje e lehtë për të diskutuar as në bisedimet e më të tjeshme, sepse është kjo çështja e pronësisë edhe e çështja e investimeve është problematike, pra arsye se kemi qenë me një shtet të vetëm dhe tani duhet që të kërkohen edhe arkivat, pra që të merren sa më shumë argumente sa I përket kësaj. Edhe pse zoti Thaçi gjithmonë në intervista e bën punë të lehtë këtë, mirë po friksohem se spaku për një pjesë, pra mund të ketë mbas edhe ndonjë lloj protektorati apo për një pjesë të gazevodës, kjo pjesa e veriore mund të ketë një lloj ndoshta ndonjë protektorat apo ndonjë formë tjetër, tash s'po them ndoshta sikur e Brçkos që është në Bosnjë, por në base edhe një lloj, sepse Serbia do ta kurzojë maksimalisht, edhe këtu do të mbahet edhe prej bashkisë ndërkombëtare. Pra në çfarë verzioni ju po vlisni për protektorat? Në verzionin e korrigjimit kufive? Po edhe ajo është një... Si mendoni se është real korrigjimi kufive në atë çfarë zoti Thaçi e deklaron vazhdimisht që do merret Presheva dhe se nuk ka asnjë diskutim për pjesën e veriut? Po tash duke pas parasysh edhe deklaratat që vinë edhe prej Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe mos kundërshtimi I deklaratave të Thaçit edhe të Vučićit as nga BE-ja, as nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra jep të kuptohet se diçka ka. Pra është tash unë nuk besoj se do të jetë aq e lehtë siç e bën zoti Thaçi, aq më pak që të mirët lugina Preshevës dhe të mos jepit diçka nga pjesa veriore, sepse kjo është e pamundshme që pra në rastin më të mundshëm logjikisht do të jetë që të ndahet 50-50, pra atë sa marrim në lugin të japim në veri. Kjo është e vetmja ndarje logjike, sepse as Thaçi as Vučići nuk do të pranojnë që të japin më shumë se të marrin. Por në fakt, zoti Thaçi e ka komplikuar këtë çështje, e ka mjegulluar dhe nuk dëshiron që të jep informata konkrete për atë se çfarë realisht është duke ndodhur, ndoshta edhe nuk ka mundësi për një gjë të tillë. Tani ka dhe implikime për një shuttle diplomaci prej Shteteve Bashkuara të Amerikës, kështu që nëse është projekt geopolitik, geostrategjik për cilin janë marrë vesh fuqitë e mëdha, kjo gjë do të realizohet 100%. Pra, në formën, në cilin formë, ajo mbetet shihet, por nëse e ka marrë aminin e fuqive të mëdha, atëherë do të realizohet në një mënyrë apo tjetër. A ka pajtim të fuqitë e mëdha, sepse kemi parë qëndrime të ndryshme. Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka lënë të hapur një mundësi të tillë, por Gjermania ka dalë kundër. Flitet se edhe Britania e madhe është me një farë lloj dileme, nëse nuk është shfaqur zëshëm asnjëherë nëpërmjet përfaqësuesve të tyre, zoti Rashiti. Cilat janë informacionet? Një zyrtar serb I lartë më tha një vetë, tha, dy armiqet e marrëveshjes Kosovë-Serbi janë tha Britania dhe Rusia, cilat nuk duan marrëveshje mes dy vendeve. Britania dhe Rusia. Para mendon e paketën. Janë 3 probleme. Problemi ndërmjetësuesit dhe përreth ndërmjetësuesit aktorët politik. Nuk kemi pas në negociatat të këtilla kaq
një kaqmjegulli dhe paqartësi pozicioneve, qëndrimeve apo mungesë të zotimeve në raport me. Dalje ikja e presidentit Vučić nga takimi shtatorit ka dobësu zori Mogherini. Dhe zoti Vučić po luan, po kalkulon, po bën veprime strategjike rreth saj me aktorët e tjerë. Gjermania dhe SBA ende nuk pajtohen për qasjen dhe outcome-in, marrëveshjen finale, mundësitë e marrëveshjes finale, për shkak edhe marrëdhënie direkta të cënuara. Problemi i dytë është fakti që Serbia nuk është ende në gjendje ta përmbyll me një marrëveshje finale me njohje me Kosovën, edhe për kundër ofertave për çka mund të përfshin edhe definimin e ri, definimi i kufive, Serbia po tërhiqet, po kalkulon ende, dhe natyrisht Kosovë ku ende mungon një kuraje fuqishme për ta shtyr këtë proces përpara, i cili mund të shtojë edhe mund të ketë sukses. Këtë të rrethana me tre faktorë kryesor të pa koordinuar mirë, nuk e besoj që nuk mund të jemi shumë optimist për marrëveshjen finale, edhe pse do të ketë shtytje... Do keni skeptik për ato se çfarë mund të ndodhë. Edhe pse do të ketë shtytje disa mujtashme deri në dhjetor, do të shohim shtytje të mëdha, pastaj besoj që do ta kuptojmë a eca nuk ec. Tani, para deri dje, u duk që Maqedonia u përmbyll, fokusi përmbyll, paketa u përmbyll, dhe hajde të zgjidhim çështjen e dytë kryesore, për garancia më e madhe, po e dytë kryesore në Ballkan, duke lënë anash Bosnjën si pa shpresë. Besoj që Bashkimi Evropian dhe SBA do t'i kthehen Shkupit, do të ketë Shkup më shumë të lashe se sa në Prishtinë dhe Beograd, dhe do të humbin disa muaj ndoshta. Kur edhe mund bëhet vonë. Mirë, si uvertur, unë isha dje në Shkup, në Tetov, e monitorova situatën atje, ndonë se edhe pak pritje kishte, edhe përpara se mund të kalohet cenzusi, për duket që ka komplikuar situatën politike atje, sa u duk që ka një zgjidhje të mundshme më herët me reformat që i ndërmori ekzekutivi i ri, tani përsëri dalin probleme. Maqedonia nuk arriti të ta kalojë referendumin bazën ligjore, ndonë se nuk është obligativ, është vetëm konsultativ, por gjithsesi ligji për gjithë shikuesit e kërkon që legitimitetit të konfirmohet nëpërmjet 50% të trupit elektoral. Po, për fat keq, ashtu edhe mbase siç ishte pritur, pak a shumë qytetarët Maqedonas dje zgjodhen mitet e rrejshme. Zgjodhen izolim. Po, dhe izolimin përballë perspektivës evropiane. Pra, Maqedonia, shteti i Maqedonisë ka probleme identitare, ka disa premisa të rrejshme identitare, cilat tani për fat keq po shfrytëzohen për ta humbur realitetin konkret evropian, pra të perspektivës evropiane. Kjo është për keqar dhe mirë, po në fakt mendoj se në base edhe ka qenë ndoshta edhe pak herët që të besohet se mund të kaloj. Po, të besohet se mund të kaloj, sepse edhe e dim si ndodhi fitore e Zaevit me alatët shqiptar, pra nuk ishte ndonjë rikthim sikur në rastin e Vučićit, i cili është një imperator, një person i cili e dominon totalisht skenën politike të Serbisë, pra ka një fuqi të jashtëzakonshme elektorale, pothuajse në secilën pjesë të Serbisë, ndërsa Zaevi nuk e ka. Pra Zaevi është shumë ma, pozicioni Zaevit është shumë ma delikat, shumë ma i komplikuar, edhe më jo popullor, edhe më jo popullor, po, dhe besoj se kjo që ka ndodhur dje është edhe një leksion që ashtu ndoshta edhe sigur në rastin e Trumpit apo të Brexitit, të mos injorohet ky fuqia populizmit. Pra fuqia populizmit, fuqia e ignorancës në këtë aspekt dhe populizmit dhe mashtrimeve edhe nëpërmjet fake news edhe nëpërmjet pra lajmeve të rrejshme është shumë e madhe
në posaçërisht në disa nivele, në disa shtresat e popullsisë, kështu që është dashur që të ketë që këto të tentohet të parandalohen. Pra, kishte një përkrahje të jashtëzakonshme edhe nga Ministri i Mbrojtjes Mattis, edhe nga Stoltenberg, edhe nga Merkel, edhe nga Macron, pra e gjithë bota normale, demokratike, ishte i jepte përkrahje të hapur, mirë po ashtu ndoshta edhe sigur në rastin e Trumpit, pra derisa ka dallime mes shtresave dhe zakonisht janë disa shtresa cilat janë më të prirura që të jenë viktima të populizmit, edhe në këtë rast ato kanë triumfuar. Sot edhe mediat ndërkombëtare thonin se është një triumf i Rusisë, pra sepse Rusia konsiderohej edhe si një investitore e madhe në jo, edhe fjalën më të bukur e pat kryetari i Shkupit, i cili tha se nëse nuk bëhemi Maqedoni Veriore, do të bëhemi Korej Veriore. Pra, kjo është një lloj dileme. Edhe pse BE nuk ka hequr dorë, tani e kërkon instrumentin padyshim të kuvendit të Maqedonisë, me cilin do të jetë shumë problem, sepse nuk ekzistojnë 2/3 e votave aktualisht, dhe kësaj do jetë një pak a shumë një uvertur në zgjedhjet të reja të parakohshme për të rilegjitimuar kjo. I bie kështu, zoti Rashiti apo jo? Vota është masive për marrëveshjen. 600.000 qytetar të një liste të fryrë të zgjedhur. Janë dy defekte, me shumë probleme. Është dy probleme ka Maqedonia, vazhdon të ketë në raport me, ose në këtë rast që reflektuan, është ligji për referendumin, që tani më është nuk është askundi aplikueshëm, dhe lista zgjedhore. E treti problem ka të bëj me kulturën e Ballkanit për votuar në referendume. Dhe nuk e besoj që ishte shumë sukses i Rusisë, sa ishte neglizhencë publike, popullore, qytetare, ndaj referendumit. Do t'i tha që pak më herë në lidhje direkte, mendo tha që tha se shqiptarët votuan pro në një masë madhe, dhe pse dje u dha që në një pjesë nuk ka pa dalje të madhe. Se nuk afekton jetën e përditshme, nuk afekton votën për krojen për kandidat të caktuar, ku gjithë ata njerëz kanë votuar. S'ka pas shumë klientelizëm. S'ka pas klientelizëm, nuk e dija edhe prej 92 s'kanë votuar Maqedonët si dhe shqiptarët në referendum. Atje, nuk kanë dalë votojnë diçka dhe mendoj që nuk është fitore Rusisë, është neglizhencë qytetare, pa njohuri qytetare në raport me marrëveshjen. Po, një element është për kundër përkrahjes masive të perëndimit, ishdo është sigurohet dalje më madhe. Po edhe një fakt tjetër. Zoran Zaev dhe gjithë establishmenti i ri që do të vije, nuk guxon të provoj të bëj qeveri të modelit të Gruevskit apo Vučićit. Pikërisht betejën dhe përkrahjen ndërkombëtare Maqedonia që ka fituar është për shkak të ndryshimit të mentalitetit të qeverisjes. Shkak se ka ofruar një model tjetër. Dhe kam pyetur plot qytetarë atje, a keni marrë mesazhe dhe urdhresa që punojnë në administratë shtetit për dalë për të votuar. Dhe asnjë s'ka marrë. Në kohën e Gruevskit, çdo kush e ka marrë mesazhin për dalë në kaq ora në protest. Në protest, në votim, për ta sjellë konfirmimin që ka votuar, fotografinë e gjithë shka tjetër. Dhe të gjithë qytetarët është vrejt një hapje e madhe. Tash, çka ndodh? Më besoj që do të ketë zgjedhje të reja dhe do të jenë pa evitueshme, do të humbë një pjesë të madhe të elektoratit, do të ndryshojnë. Mira, s'ka tjetë kjo trimërim për pjesën tjetër kundërshtuese, sepse 50% është dashur të kalohet. Nuk zgjat shumë, nuk është defekt i ligjit, nuk zgjat kjo shumë. Ajo që më shqetëson pak është te konstelacioni tani i ri politikës shqiptarëve. Se shqiptarët e dhanë votën për një qeveri tjera, për ligjin, me zi që nxorën ligjin, në këtë kontekst të vështirë të vendimeve të mëdha, e investuan gjithë kapitalin e tyre politik në një marrëveshje të tillë dhe jam i shqetësuar si do duket fushata e shqiptarëve tani atje dhe si do duken marrëveshjet, negociatat për një marrëveshje politike për ndonjë qeveri të re. Me një LSDM e cila do të marrë më shumë vota se herën e kaluar. Edhe kjo mbetet për të parë, po fliten shumë opsione, zoti Rashiti, po fliten opsione që të futen në një koalicion parazgjedhor, gjithë këta që kanë
mbështetur referendumin, edhe pse duket pak e besueshme, megjithatë tek pjesa tjetër që mund të ketë një hyrje. Atje është 6 zona. Po, në Maqedonia 6 zona nuk ka një zonë si Kosovë. Negociatat, me çfarë marrëveshje politike hyn me LSDM-n për marrëveshje parazgjedhore. Me çfarë marrëveshje hyn. Edhe këto kanë me vështirësu pak pozicione shqiptarëve dhe marrëdhëniet ndërmaqedone e cilan e tërheq fokusin evropian dhe ndërkombëtar në shkup prapë. Si do ndikoj kjo tek Kosova, sepse ky lajm ndërkombëtarisht u prodhua si lajm i keq, gjithsesi. Nuk ka kaluar pavarësisht problemeve tek pastrimi i listave, pavarësisht problemet e brendshme në Maqedoni. Zoti Rashiti tha se do ketë një fokus përsëri tek Maqedonia dhe një defokusim, nëse mund ta citoj kështu, tek problemi i Kosovës, i cili u desh të jetë në një fazë përfundimtare dhe po thuhet të jetë në një fazë përfundimtare, ndonse me shumë probleme si në aspektin vendor, ashtu edhe në atë ndërkombëtar të Muhaxhiri. Po duke njoftë Thaçin edhe Vučićin, me siguri ata do të bëjnë ndonjë truk që ta rikthejnë prapë ose vëme, ose ndonjë tren, ose ndonjë gazivot, pra ndoshta një ditë edhe mund ta lënë një takim të përbashkët aty dhe të jetë një lloj kështu sfide edhe për ndërkombëtarët, po është e pritshme që vëmendja merret vetëm nëse shkojnë në Nuimane në nënshkruajnë marrëveshjen, siç bën Tsipras edhe Zaev në Presp. Po, është e vërtet kjo që tani sërish do të rikthehet vëmendja tek Shkupi, mirë, po unë besoj se mund të bashkëjetojnë edhe paralelisht. Pra, edhe BE-ja ka edhe problemin e Kosovës, edhe të Serbisë ka si top prioritet, posaçërisht zonja Mogherini, e cila e ka edhe personalizuar, pra edhe për shkak të mandatit të saj, i cili duhet që të skadoj në vitin e ardhshëm, po, edhe në maj, po më duket në maj të vitit të ardhshëm, edhe pra thuhet se ajo është duke bërë përpjekjet maksimale që edhe personalisht me angazhimin e saj që ta përmbyllë marrëveshjen, sepse nëse nuk përmbyllet marrëveshja, atëherë do të jetë një hyrje në të panjohurën total. Janë edhe zgjedhjet brenda BE-s, edhe nuk dihet pra cilat forca e majta apo e djathtë duke e pa të djathtën duke u rrit. Pra mund të sjell shumë komplikime, të cilat nuk i konvenojnë mbase as Thaçit, as Vučićit. Kështu që unë mendoj se këto dy procese do të shkojnë në mënyrë paralele dhe se fokusi aleatëve tanë do të jetë, nuk do të ndryshoj shumë, pra nuk do të merret shumë energji në raport me Maqedoninë, por është, sepse në fakt mendoj se edhe në Maqedoni kjo çështja e emrit është e kryer, po do të gjendet një formë qoftë me anë të pas zgjedhjeve të reja duket problematike gjendet zgjedhjet. Po mirë, nuk besoj se mund të vazhdoj kjo amullik kur ekziston një marrëveshje. Por çështja ka qenë që të arrihet një marrëveshje mes politikanëve Maqedonas edhe grek, dhe tani kjo mund të jetë edhe si një lloj piknisje mbase edhe për të rimodifikuar, por çështja është se një marrëveshje ekziston dhe një piknisje është. Po, duhet parasysh që edhe presidenti që ishte bllokues i skadon mandati në fillim të vitit, që do të thotë diku në shkurt në mars, kështu që opsioni i mbajtjes së zgjedhjeve të përbashkëta, të parakohshme dhe presidenciale, sepse aty janë drejt për drejta zona dhe zotërisë, qytetarët vendosin edhe për presidentin se kush do të jetë, të mbahen në atë periudhë kohore. Do dua një koment, e kam një shikues, në fakt që është zyrtar politik, dhe që shkruan, thotë, do dëshiroja një koment nga të pranishme, thotë, reagimit dhe dilemat në politikën e Kosovës karshim marrëveshjes finale me Serbinë. A mund jetë adut që Serbia para BE-s të kërkoj heqjen e kapitullit 35 për Serbinë dhe për këtë gjë të fajsoj politikën e çakorduar të Kosovës zhandrit politik folklorik, kështu e quhen. Shikam, fryma e marrëveshjes në Presp dhe Tsipras-Zaev është një frym e paparë në Ballkan, në aspekt të pozitivitetit. Edhe si marrëveshje Maqedonia ka fituar shumë. Këtë lutem sepse jemi në minutën e fundit. Pavarësisht asaj,
nuk dështoje kryesisht edhe për shkak të konsensusit brendshëm politik. Kjo është mësim për Kosovën. Edhe një referendum, edhe një marrëveshje politike duhet mirë të përgatitet dhe për atë pretendohet që sa më shumë të jenë palët e përfshira, gjitha palët të përfshira në proces, sepse kështu ruhet përmbyllja e procesit apo bërja një marrëveshje apo mos bërja marrëveshjes. Serbia dhe Kosova kanë dy rrugë në përmes marrëveshjes politike të përbashkëta drejt BE-s, po i kanë rrugë të ndara. Kosova s'ka heq kapitull për antarësim dhe kushte, po e ka një fjali që shkruan në strategjinë e zgjerimit dhe Serbia ka kapitullin 35, si benchmark që quhet duhet ta mbyll vitin e ardhshëm me marrëveshjen me Kosovën. Po kërkon me shty deri vitin 2023, me lënë si benchmarkën si kriterin e fundit deri 2023, nëse shtetet anëtare të BE-s këshilli vitin e ardhshëm e aprovon. Çka ndodh nëse s'ka marrëveshje? A shtyhet apo mbetet e bllokuar Serbia normalisht, sipas sot që ekziston në dokumentet, nëse nuk arrin marrëveshje me Kosovën, duhet i bllokohet hapja kapitujve të tjerë vitin e ardhshëm. A ndodh kjo? Është vështirë të mendohet që ndodh. Por në rastin e Kosovës, Kosova duhet përgatitur për dy skenarë, që mund të ketë marrëveshje për cilën po zvoglohen gjasat, dhe që mund mos ketë marrëveshje cila do të jetë një situatë tërësisht e re në marrëdhëniet rajonale në raport me Serbinë. Atëherë ky është debati, do jemi këtu për të komentuar gjitha zhvillimet, natyrisht secilën ditë në Infomagazin zoti Rashiti, zoti Muhaxhiri, faleminderit shumë për pjesëmarrjen. Faleminderit edhe juve shikues të nderuar për vëmendjen, takojmë nesër në terminin tonë të zakonshëm. Mirëmbëngjes.